Tredit pas evidentimit të disa tonafte të papërpunuar derdhur në det. Situata në një gjatësi 5 km të vijës bregdetare të Zvërnicit është pastruar, por gjurmët e karburantit janë ende të dukshme. Një aksion të përbashkët të bashkisë të Vlorës, forcave detare dhe trupat armatosura të bazës së Pasha Limanit e Bunavis, të ndarë në 27 njësi mes tyre dhe dy anije ushtarake, ka vijuar pa ndërprerje operacioni i pastrimit nga nafta e derdhur nga anija me flamur maltez. Komandanti anijes Patrull Oriku, kapiteni Ilir Çobo, shpjegon se ndotja ishte prapura i shumë, sa nuk po kuptohej shkaku. Jam vendosur kufizuesit ndaj dotjes detare, për mos u prapur më tej, ndërkohë kam vijuar pastrimin anija karburoni, e cila është anije e specializuar për zëndotjen detare, si dhe nga forcat në tokë, është bërë pastrimi i plashit. Situata e sotme është e normalizuar. Pavarësisht ndotjes mjedisore, edhe sot plazhi i Zvërnicit ka qenë i populluar nga gjimnazistë të qytetit të Vlorës. Nuk është keq si plazh, po që ndotje ka pas. Sot deti ishte me naftë. Kur dilin edhe sezonin, po t'i shikosh janë shumë të pistë në naftën. Gjitë nafta në trup. Për sëri ndotja është në nivel masiv. Nuk kemi arritur të pushojmë sa duhet, pasi edhe aromat e pakëndshme, gjithçka, edhe deti nuk është i pasur sa duhet dhe kjo është tepër e rrezikshme edhe për turizmin në Vlorë, pasi mbaj mend që edhe vjet në të njëjtin periudhë ndodhi e njëjti fenomen. Agjencia Kombëtare e Mjedisit vijon punën për matjen e nivelit të ndotjes dhe brenda javës pritet të dalin rezultatet.